Gracias, mi mamá. Unë jam shumë e gëzuar që arritëm të qëllimi ton për suksesin e FC Besës që hypëm në ligën e parë edhe presim suksese e më të mira. Si pritu si shqiptarë sukses? Shumë me entuziazëm. Pikë së pari kisha dashur të falenderoj shumë ekipin e cila na ka bërë krenar gjatë ton sezonës. Është një ekip i cili ka kapacitet më të vërtet për ligën e parë. Gjithashtu nihna krenar me dy djemtë e mi të cilët kanë dhënë kontributin e tyre të jashtëzakonshëm që i kanë ndihmuar ekipit me një ligën e parë, edhe është një ekip, është një sukses historik për ekipin. I falenderoj edhe shikues të cilët kanë përkrahë gjatë ton kohë e kanë përkrahë këtë ekip, kështu që nina shumë krenar dhe shumë mikzushum për këtë sukses ekipit. Kushirane! Beso! Kushirane! Beso! Kushirane! Beso! Najna orë për një nivellit pak ma të nëllët, kështu se kena lujtë të në dytën ligë të Zvicrës, këtu jena nivell pak ma poshtë, dhe më thonë, u konë edhe pak e pritshme, se duhet me i një muë të gjithë klubit për me arritë këtë sukses dhe ku jena orë sët. Besoj se kena mujtë, shumë mirë me arritë këtë sukses, edhe për vete jom shumë krenarë që ku mujtë me i një muë besës me arritë në këtë nivell, edhe jëmë edhe krenar me gjithë familjen temë që më kam bështet, vla jemë, Lavinoti që më kam bështet në gjithë moment edhe unë e këta edhe që është si ekip, si vlazni, si se bashku kina arrit me anë në këtë sukses për besën. Yeah.
drejt më thonë shumë krenar. Edhe nuk është vetëm që jenë ardhë une me vllajin tem në klubin të Besa, po besoj Besa si ekip, si klub, e meriton këtë sukses sepse punojnë, bojnë punë jashtë zakonë shumë. Si që patë ma heret, Shqikusmeria është gjithmonë këtu nga të neve, në animojnë në klub, janë vullnetar që i nimojnë klubit shumë edhe ajo, na e bojmë, maksimumin e dojmë na në fush, po këta jashtë fushës punojnë jashtë zakonisht mirë edhe normal që edhe na i knallon një frymë të re Besës, po besoj se krejtë se bashku ja dalëm edhe ashtu ja këna dalë. Push it, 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 push it